Hape, mikrofonin një lutem, mikrofonin. Pas saj këngët e dashurmi që një uftoj, mos u largoni nga Shqipëria jonë. Shëtisni në këtë bredekt magjik tonin. Lutem, orkestra, tre, e po gëzoj tani. Të shkojmë me pushime, po ku fa nuk e di. Të shkojmë në përbot, të rinë në Shqipëri. Më thoni more miq, as dhuk jo nuk e di. Në plazh, në plazh, pa tjetër që të shkoj. Të shkoj në Shëngjin, apo në Velipoj. Por a më tha një mik, jo jo atje, mos ikse. Plazhi është i piste, jeta në rrezik. Në Durrës, në Durrës, pa tjetër është më mirë. Ka peshk, verë, muzikë deri në gjim. Por ah, më tha një mik, në Durrës di mos shko, se deti ka më shumë shurë se hë ty jo. Më thoni, ku të shkoj? Jam prap në dilemë. Të shkoj në Divja, apo prap në Gualem. Të shkoj në Saran, është larë, rruga është topcon. Më mirë po shkoj në Vlorë, sa tje kam edhe shkoj. Më mirë po shkoj, Zërmi ose Himarë. Ky vend për ne është një margaritar. Por ata kova fare ka bimir. Një miki rrugë kotë mos e mërë, po zdi greqisht. La la, la la, la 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 la. Të gjithë nga nesër e tutje do vrapojmë në plazhet tona. Imagjino ti shtrihesh atje me familjen tënde, për shkakun thua, ah, bësh edhe me vaj, kupton? Kur në krah këtu vjen makina plerave. Hidhesh për shkakun në det në Durrës. Fat më thon, hap dhe gojë të bësh ujë. Kur të vjen në një gjë, është super, kupton? Por edhe po je i posa martuar, ja bën dhe kështu. E shumë me fjalë, që mos të shikoj shoqja.